Audi, Ledjana Prenga tregon rastin kur e ndalon policia. Ish konkurentja e emisionit të dashuris, Ledjana Prenga ka realizuar një bisedë virtuale me ndjekësit e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në rrjetet sociale, ku ka ndarë detaje nga jeta e saj private. Nga jo çfarë tregon, Ledjana duket se po i përjeton një romancë dashurie. Teksa e pyesin për jetën personale, Ledjana përgjigjet: I kam ndryshuar emrin në WhatsApp, kam filluar të dua më tepër, se të më duan, duke treguar kështu, edhe emrin e personit të zemrës e ka shënuar My Angel. Ndërsa më tej, Ledjana ka treguar se ka një makinë tip Audi dhe është një shofer e rregullt dhe policia e ndalon për ta përshëndetur se i njohin. Kujtojmë se Ledjana u bë e njohur për publikun kur u bë pjesë e emisionit të dashurisë, në të cilin u komentua për një histori dashurie me Vlan Shabën, e cila përfundoi shumë shpejt.